Kandidati koalicionit opozitar bashk fitojnë për bashkinë e Kavajës, Fisnik Qosja, zhvilloi një takim me forumin e grave. Gjatë fjalës së tij, ai kujtoi një fragment të një ushtari i cili konsideronte gratë Kavajës e rebele që nuk trembën para asgjëje. Kjo ishte për të thënë këtyre që janë sot në pushtet edhe 10 ditë, që gratë e Kavajës nuk tremën as me vene pune, nuk shantazhohen as me interesat personale që këta kanë. Qose pati një mesazh për drejtuesit e arsimit në Kavaj dhe mësuesve, të cilët i bëjnë presion zënësve që të mos shkojnë në fushatat e Partisë Demokratike. Unë di të them që koha juaj ka mbaruar, edhe 10 ditë Kavaj do të rregoj venin. Deputeti Ervin Saljani akuzoi administratën e qytetit të Kavajës dhe patronazhistët, cilët kanë përvetësuar apartamentet të cilat i takonin familjeve në nevojë. Po pse, por këtë do votoj qytetarët e Kavajës që të majmë me këta dhe të marrin shtëpi secili për militantët e vet dhe ndërkohë pamundurit të lënë ashtu siç janë?